ka ndëruar jetë në moshën 99 vjeqare në gjmije Hoxha e veja e diktatorit e në verë Hoxha. Familja një uftu i se e ufdish në shtëpinë e saj në zonën e laprakës në Tiran. Ajo u vendos në këtë banes në afërsi të sheshit Shqiponia pas shembjes e diktaturës komuniste e kalohet të 25 vite të jetës. 5 vjetë të tjera që në Burg. Pas rënjës e regjimit në janartë të vitit 1992, ajo u arrestua me akuzën e abuzimit të fondeve dhe u donua me njëmbëdhjet por shëndroj vetëm 5 vjetë në qeli pas i nga amnistit e ndryshme dhe nga ndryshimet e kodit penal. E lindur në 8 shkur të vitit 1921 në Manastir në një familje me origin nga Tipra, në gjmija do t'ishtë njëndër figurat me enigmatike të diktaturës komuniste për qka u shuet më vonë, zonja e zezë. Njën nga themeluesit e se rinis komuniste të Shqipëris në, në nëntor të 1921-shit, 4 vite më vonë u mërtua me Enver Hoxhen, me të cilin pati dy djemë dhe një vajzë dhe mbeti që atëhere krau i djathë të diktatorit. Nuk shfaqi kur pëndes për krimet e komunizmit, ndonë se gjithë diktaturës u vranë më shumë se 6.000 shqiptarë, disa për të silve nuk u janë gjetur e ndë eshtrat, dhe 36.000 të tjerë u burgosën apo u internuan. Gjerë në ditët e fundit të jetës të tja, a i nuk e ka humë për memorje. Embrojti gjithë gjithë jetës me fanatizëm figurën e bashkëshortit dhe në një liber autobiografik, ku rëfen historit e skaluarës dhe diktaturi është personajji kryesor, nuk pranon as gabim të, të ti.